Të ndëruar gazetar, përfaqësues të medjave, jam shumë i ndëruar sot me prezencën e juaj për të shënuar përsëri së bashku përfundimin e një viti të suksesshëm për Bankën Qendrore të Republikës Kosovës dhe sistemet financiare në Kosovë. Banka Qendrore e Republikës Kosovës me aktivitetin e saj ka vazhduar të siguroj një sistem financiar stabil dhe mbështetës të zhvillimit ekonomik të vendit. Pjesë e këtij suksesi padyshim është edhe komunikimi me mediat, të cilat kanë luajtur dhe vazhdojnë të luajnë një rol shumë të rëndësishëm në informim të publikut lidhur me gjendjen në ekonominë e vendit në përgjithësi dhe sektorit financiar në veçanti. Transparenca me publikun dhe komunikimi me media është një rëndësi e veçantë, për cilës gjatë këtij viti ne kemi kushtuar një rëndësi e veçantë dhe kemi arritur bashkëpunime mirë të theksuar me media, me qëllim që të arrisim transparencën dhe të informojmë publiku për çdo ngjarje që ka ndodhur dhe që është dashur të njoftohet publiku dhe jam shumë mirënjohës edhe njëherë juve si media për korrektësinë dhe profesionalizmin që e keni treguar gjatë gjithë vitit. Unë siguroj që edhe në vitin që të vjen do të kemi një bashkëpunim shumë të mirë të Bankës Qendrore me gjithë mediat, për arsye edhe njëherë po them që mediat luajnë një rol shumë të rëndësishëm sa i përket informimit publikut lidhur me zhvillimet në ekonominë e vendit dhe sistemin financiar në veçanti. Tani më lejoni që të bëj një përmbledhje të shkurtë bazuar në informatat që kemi të raportit vjetor për vitin 2019 si për ekonominë për gjithësi dhe sektorin financiar në veçanti dhe pastaj do të kalojmë edhe në ndarjen e shpërblimeve për ekonomistët të rinj, se cilat është praktik e rregullt vjetore e Bankës Qendrore dhe që më pastaj do të kalojmë edhe në pyetje dhe përgjigje këtu me mujën edhe 20 zgjuratorë dhe zgjuratorë për operacione bankare dhe zgjuratorë për mbikëqyrje financiare. Sipas vlerësimit të Bankës Qendrore, rritja ekonomike në vend për vitin 2019 vlerësohet të jetë 4.2%, e mbështetur kryesisht nga investimet dhe rritja e eksporteve neto. Rritëm i ngjashëm i rritjes ekonomike, sipas vlerësimit të Bankës Qendrore, planifikohet të jetë edhe viti i ardhshëm, që është viti 2020. Norma mesatare inflacionit vjetore, me dhona që kemi një dispozicion që në të nëntorit vitit 2019, shëllën 2.8%, e që është duke shumë me lartë nëse krahasoj me normën inflacionit që ka qenë një vit më herët, realisht ka shënuar 0.9% në periudën e njëjtë. Kjo rritje kryesisht është e inflacionit, është rezultat i rritjes shmimeve të ushqimit. Sa i përket sektorit bankar, edhe në këtë vit, sektorit bankar karakterizohet me një rritje të kreditimit, përmirësim të qasjes në financa dhe rritjes së lartë të qëndrueshmërisë financiare. Në fund të vitit 2019, kredita arritën në vlerën 2.98 miliard euro, ose me një rritje vjetore prej 10%. Rritja vjetore ose burim kryesor i financimit për aktivitetin bankar konsiderohen të jenë depozitat të cilat të shënojnë vlerën 3.75 miliard euro ose me një rritje prej 16%. Kjo rritje depozitave në mes të tjera shënon edhe besueshmërinë e lartë që ky sektor e ka të publiku. Norma e interesit ka vazhduar të bie, norma efektive e interesit me dhënat e fundit që kemi në dispozicion shënon 6.5%, që krahasuar me një vit më herët ka qenë 6.6%, dhe kjo reflekton edhe përmirësimin e vazhdueshëm të kushteve të tregut dhe njëkohësisht përmirësimin e qasjes në financat të sektorit privat. Tregues të shëndetit financiar vazhduan të tregojnë nivel të lartë të qëndrueshmërisë financiare të këtij sektori shikuar nga gjitha aspektet. Vlen të theksohet posaçërisht cilësia e mirë e kredive, që në këtë rast kredit jo përformuese shënojnë 2.1%, që janë më të urta se sa në vit më herët që kanë shënuar në periudhën e njëjtë 2.7%. Cilësia e portfolios kreditore jo vetëm që është më e mira në rajon, po realisht është shumë më e mirë se sa edhe disa vende të Bashkimit Evropian. Kjo gjendje ose kjo normë e urtë e kredive përformuese përposaçërisht tregon që kemi një sektor bankar të shëndosh,
është mirë të përdorët edhe si model, si modul, për të treguar gjendjen e përgjithshme që ofron ekonomia e tregut të Kosovës, dhe është një informacë shumë e rëndësishme edhe për investitorët e huaj të cilët dëshirojnë dhe të vinë dhe të investojnë në Kosovë. Me zhvillimet pozitive, gjithashtu karakterizohet edhe fondi pensional i Kosovës. Vlera e aseteve të këtij fondi ka arritë në 1.92 milionë euro. Miliardë euro, duke shënuar një rritje vjetore prej 8.8%, gjithsesi kemi kthim pozitiv në vlerë 138 milionë euro, gjë që tregon për një rritje të vlerës kushtimeve pensionale të qytetarëve të Kosovës. Sektori i sigurimeve vazhdoi të rrisë aktivitetin sigurues, si dhe kompenzimin e dëmeve për të siguruarit. Gjithsesi vlera e primeve të shkruara broto me dhënat e shtatorit 2019 arrin në 74 milionë euro, e cila paraqet një rritje vjetore prej 7.1%. Në anën tjetër, vlera e dëmeve të paguara arriti në 37.9 milionë euro, duke shënuar një rritje vjetore prej 7.3%. Raporti ndërmjet dëmeve të paguara dhe primeve të pranuara arrin në 51.2% krahasu me 51.1% sa ishte në vit më herët. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës po angazhohet në vazhdimsi për të siguruar një trajtim korrekt dhe pagesë korrekte të dëmeve për siguruesit. Me qëllim të sigurimit stabilitetit financiar dhe si pasoj e mos përputhjes me kërkesat regulative dhe mos respektim masave përmirësuese të marra nga Banka Qendrore e Republikës së Kosovës, Banka Qendrore në vitin 2019, duke luajt rolin e saj si regulator konform konstitutit dhe ligjet që janë në fuqi, ka revokuar licencën një kompanie të sigurimit kompanisë Inseg Dega në Kosovë. Po ashtu me qëllim mbrojtjes palëve të dëmtuara prej të siguruar nga autopolicia, me qëllim krijimeve kushteve më të mira për policimbajtësit dhe me qëllim që të kemi një zhvillim pozitiv të këtij sektori, Banka Qendrore ka marrë vendim që të bëjë edhe për shtatin e çmimeve për sigurimeve, gjithsesi për tarifa. Raporti ka qenë që kemi një rritje të kërkesa të kompanive sigurimit, kemi një rritje shumë të lartë, mirë për më pastaj gjatë shikimit ati raporti për cilën kemi njoftu në detaj në konferencë të regull që kemi pas për këtë qështje, kemi vlerësu që nuk kemi marrë parasysh gjithë indikator që duhet merët në raportin aktorial dhe është marrë për bazë norma e inflacionit. Është mirë që të interpretohet drejt qështja e këtyre tarifave. Zakonisht, ta shumë për devijoj pak edhe për këti termit profesional, me themi me klasë, ka 7 klasë sigurimit, po shumica e popullatës në kuptojnë drejt, se cilat janë ato klasë, që ka në kuptojnë dhe kjo konferencë, po du që me thjeshtësu që me kuptu drejt, këtë kryesisht kemi të bëjmë me rritjen e çmimit të tarifa për automjete luksoze, për automjete klasit parë, ose luksoze jo për automjete të transportit, jo për, në këtë rast përfshihen gjithë automjete të transportit, përfshihen edhe si quhen ato pick-up, ato automjete të tjera që janë, gjithë, dhe më thonë ato nuk bëjmë pjesë në kategorinë e rritë, vetëm për automjete luksoze. Aja që ka ne jemi duke bërë tani, është që duhet kuptohet drejt që kjo rritje tarifave kryesisht do t'i prek ata të cilat shkaktojnë dëme. Për arsye se ne jemi duke draftuar dhe rregulluar për bonus malus, na do të arrisim vlerën e bonusit dhe do të paguajnë, jam shumë i sigurt se ata të cilat nuk shkaktojnë aksidentet. Ideja është e kësaj që zvogëlohet raporti prim dëm, që nëse marrim total, e kemi prezentuar në konferencën e kaluar, shënon 77%, që është shumë e lartë, dhe ideja është që ata të cilat nuk shkaktojnë aksidente, nuk do të paguajnë, përkundrazi do të paguajnë më pak se sa në të kaluar. Ata cilë shkaktojnë aksidente, me siguri që dhe të paguin malusin ma shumë, marë parasysh dëmet që mund të shkaktohet. Në qenë si jemi të kjo tem të sigurimet, du të ta shpallosi një informatë që për hertë parë, po a shpallosi që asë me kolegë dhe po këmë diskutue, që mu i siguroj që nga janari, i vitit tashu, numri automjetëve të pasiguruara, në tregun e Kosovë dhe tullet mas të theksuar. Nuk po thamë që nuk do të ketë automjetët pasiguruara, mirë po do të ullet në masë të theksuara numri automjetet të pasiguruara. Kemi gjithë bazën ligjore në ligjë, jemi të draftu një regulore dhe me pas taj, bazu në atë regulore, ne do të bëmë përpjekje që të ullum automjetet të pasiguruar në rrugt e Kosovës, që sot shënon një përqindje shumë të lartë, shifra zyrtuare shënon diku 25-30%.
Po, ju siguroj që në vitin e ardhshëm, gjatë 6 milionë e parë, në mas të theksuar do të ulet përqindja e aftëmjet të pasiguruara. Këtë të sharomi, për asyve që do të zirëm në reguluar dhe që do të atakojmë vetëm aftëmjetet e pasiguruara. Se përket të qështës e tarifave, ju e dini që kjo është një ligji kërkon që të rishikohen në baza vjetore, ne do të bëjmë rishikimin e tyre në baza vjetore, pas eliminimit tyre të aftëmjetet e pasiguruara gjësisht, ku do të ullit në mas të theksuar, me siguria dhe konsolidimit të kompanive, se edhe zënë zgonatuar në konferencën e fundit të ka përmend që në një farforme në jemi zotu që në fund të vitit, ose në gjysmën e vitit gjësisht me 30 qershor, nuk do të ketë kompani të nën kapitalizuar, nuk do të ketë kompani me probleme ligjore. Ju kemi dhonë një afat kohor që mbrenda 6 muajve që të vinë, do më thonë vitit që të vinë, që nuk në kuptojnë me shku dhe jetë të 6 muaj, që jenë plan sanimit, dhe si nuk i përbarë plan e sanimit, kjo mund ndodhë që muajnë e parë, mund ndodhë muajnë e dytë, mund ndodhë muajnë e tretë, po afat i fundit, kur do të mbyllet kjo kapitull, është 30 qershori i vitit të ardhshëm, ku nuk do të kemi më kompani, ose do të kemi kompani proces të administrimit ose likuidimit, ose nuk do kemi kompani me probleme ligjore. Tash me siguri që mund të pas pyeti pse jenë leju dhere më tani, po ju e dini që janë një sër masash që i kemi marë, është punu shumë në ligje për sigurimit, është punu shumë në regulative sekundare, me pastaj kemë fillu nga vitit 2016, nëse zgaboj, 17, është aplikimin e solvencjes një, dhe kështu që kompanit në 30 qershor do tjenë të gjitha solvente dhe më flasim për kapitalizim se aja asë që është temë që do të diskutohet, po pas kësaj date, po flasim për tregu e sigurimit, dhe flasim se si të avansojmë tutje tregu e sigurimit dhe si të arrisëm këtë treg të arrit edhe besimin e publikut. Një prej sektorëve tjetër shumë të rëndësishëm, janë edhe institucionet financiare jo bankare dhe institucionet mikrofinanciare që kanë rritje të përshpejtuar të kreditimit dhe po shihen si konkurent të sektorit bankar, që është plotësues të kreditimit për sektorin bankar. Vlera e kredive për këtë sektor ka rritë në 217.1 milion euro, ose me një rritje vjetore prej 22.2%. Në unën tjetër, norma interesit në këtë sektor ka rra në 20%. Di që kome pas pyetje që a është e lartë, ne edhe në takime që kemi pas me shëshatën këtë institucioneve, edhe direkt për këtë institucione, për dire sa norma e kredive jo performuese në këtë sektor është shumë e ullë, të regon që nuk ka rrezik, kërkesa jo si bankë qëndrore ka qenë që të reflektojnë në ullin e normës e interesit të me të tjeshëm. Para pak ditëve, veç muajin e kaluar, ju e dini që ne kemi revokuar regjistrimin e dy institucioneve financiare. Realisht një institucionë mikrofinanciarë dhe një institucionë financiarë jo bankarë që në këtë rast janë Monego dhe Jute Kredit, për arsye se këto institucionë në vazhdimësi kanë apliku norma të larta të interesit krahasuar me atë që kanë prezentuar në planin e biznesit, kjo ka qenë edhe devijimi kryesor, se i kanë sjellë tregu diçka tjetër nga ajo që kanë tregu ka prit prej tyre, kanë apliku norma të interesit, tre shifrore, normat e interese shumë të larta dhe për këtë arsye ne si Bankë Qendrore kemi marrë këtë vendim me qëllim të revokimit të regjistrimit për këto institucione. Lidhë me këtë proces ne po vrejmë format e ndryshme të presione publike ndaj këtyre vendimeve, por dëshiroj të rritheksoj se Banka Qendrore ka veprua përputhjet plot me mandatin e saj ligjor dhe vendimi ose veprimi jom ka qenë i drejtë, prandaj asë një formë presjoni publik nuk mund të ndikoj të Banka Qendrore që të rishikoj këto vendime. Ne respektojmë plotësisht të drejtën e tyre ligjore që të shkojnë të ankohen në për institucionet tjera relevante dhe ne si Banka Qendrore jemi të gatshëm gjithherë që të përgjigjemi kërkesave ose të sqarojmë bazën ligjore në bazën se kemi marrë këtë vendim. Po format e presjone, çfarë janë të bo, ne nuk i pranojmë. Kemi pas jenë të ndryshme, për informatën e juaj, ne kemi njëftu edhe institucionet e tjera relevante të sigurisë për presionet që nduke bërë lidhën me vendimet e fundit që kemi marrë. Mirë po, ne jemi të zëtumë si Bankë Qendrore që do të veprojnë konform mandatit tonë në kushtetues dhe ligjorë për marrën e vendimet që me qëllim që të arrujmë stabilitetin financiar dhe fokus gjithmonë i kemi depozitorin, policën bajsin dhe në këtë rast të fokusin e kemi me një fjalë të mbrojtja e konsumatorit.
Banka Qendrore e Republikës së Kosovës vazhdon të veprojë në funksion të mbështetjes së zhvillimit qendroshëm të sistemit financiar, duke siguruar infrastrukturën e nevojshme ligjore dhe lidhur me këtë çështje. Ne sot kemi një rregullativ ose kemi bërë harmonizimin e saj në harmoni plot me direktivat e Bashkimit Evropian dhe parimet e Bazelit, kemi aprovuar njësër rregullorësh me qëllim të harmonizimit. Gjithsesi sot na kemi regulativ, gjithsesi implementim të kërkesa Basel III-shit që sot aplikohet në vendet më të zhvilluar të Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht edhe standardet ndërkombëtare për raportim financiar që kemi aprovuar rregulloren dhe jemi në linjë me kërkesat që dalin nga direktivat e Bashkimit Evropian dhe nga parimet e Bazelit. BCK edhe këtë vit ka rritur angazhimin e saj në funksion të mbrojtjes së konsumatorit, shërbimeve financiare, duke shërbyer kështu në mënyrë të drejtë për drejtë edhe mbrojtjes së interesit publik. Në këtë vit Banka Qendrore ka avansuar programet e edukimit financiar, duke aplikuar masa korrektuese të gjitha institucioneve financiare me qëllim mbrojtjes së konsumatorëve. Kjo fushë do të vazhdojë të jetë një ndër prioritetet më të larta të Bankës Qendrore edhe në vitet e ardhshme. Në shpalosje më të detajuar gjitha këtyre dhënave do të gjeni edhe në raportin vjetor të Bankës Qendrore për vitin 2019. Para se të kalojmë në pyetjet e juaja, dëshiroj të ju njoftoj se Banka Qendrore edhe në këtë vit ka shpërndarë çmimin për ekonomistin e ri me qëllim të nxitjes së aktiviteteve hulumtuese në fushën e ekonomisë në mesin e të rinjeve. Shfrytëzoj rastin të falenderoj dhe të përgëzoj të gjitha ata të cilët kanë aplikuar në këtë konkurs, kanë dërzuar punimet e tyre, kanë qenë punime shumë të mira, po në fund është dashur që të zgjedhin ato më të mira dhe komisioni ka bërë vlerësimin fitues ose ka ndarë dy çmime për dy fitues, që në këtë rast çmimi i parë jepet jetën shatrët për studime me titull, faktorët që influencojnë kënaqësinë e punojësve, një studim i sektorit privat bankar të Kosovës, ndërsa çmimi i dytë i jepet zonjushës Blina Zhupi për studime me titull efektet e transakcioneve elektronike me fokus në luftimin e informalitetit, trendet e realizimit dhe transakcionet elektronike në Kosovë. Në fund, më lejoni t'ju falenderoj përzemërsisht për bashkëpunimin, për korrektësinë, për profesionalizmin e treguar nga ju si media gjatë vitit. Uroj që të kemi bashkëpunim edhe më të mirë vitin që të vjen. Uroj që të keni shëndet, harmoni dhe gjitha të mirat për juve dhe familjet e juve. Gëzuar festat e fundvitit dhe suksese dhe këtë të tjeshme. Ne nuk kemi informata edhe nuk kisha dash vendimet e Bankës Qendrore ndërlidhe me çështje politike. Ne kemi arsituar vendimin tonë dhe edhe njëherë, po thamë ne jemi të hapur që të njëkën gjitha rrugë ligjore, ku do të qofshim. Edhe ne jemi të gatshëm që në çdo moment të bëjmë shpalosin e bazës ligjore mbi bazën e cilës kemi marrë vendime. Ne nuk marrëm vendime mbi presione, qofshë ato politika apo vendime tjera të jashtme. Për këtë qëllim, nuk kisha dashur të thonë më shumë. Ne jemi të hapur edhe një herë dhe transparent që të shpalosim bazën ligjore mbi cilën kemi marrë vendime, po vendime nuk i marrim baza të ndikimeve të jashtme ose ndikimeve çfarë do të shohim politike. Po zgjidhni. Vetëm sa i përket pjesës dytë pyetjes, ne kemi pas kam pasur në fakt komunikim me Ministrinë e Punëve të Jashtme lidhur me këtë që po e thoni, edhe është e kundërta asaj që proklamohet.
në fakt Estonia është shtet jashtëzakonisht i përkushtuar për të avancuar edhe më tutje raportet e bashkëpunimit me Republikën e Kosovës, prandaj edhe kjo hyn në vargun e atyre informatave që i shpalosi më herët guvernatorit, se kemi të bëjmë me një formë të tentativës të shantazhit për që është e bazuar në mashtrime dhe gënjeshtër. Guvernator, e përmendët punën e kërstimeve më herët, që ka në qëfar për ngritësh një kërstnuar për dirës ata që keni paraqitur në organet e rendit, pyetja parë, e dyta, a ka kërkuar AKI-a që të mbyllën këto zyrtarisht në PÇK, këto institucione, për shkak të sigurisë nacionale, nëse po, cila ka qenë arsyeja, dhe treta, a ja keni ofruar autoritetit konkurrencës dokumentacionin për ngritjen e çmimeve të sigurisë? Faleminderit. Sa i përket pyetjes së parë, realisht po nisna nga autoriteti konkurrencës, po i kemi përgjigjur në kohë. Autoriteti konkurrencës dhe i kemi dhënë gjithë materialin e nevojshëm, të cilin ata ja kanë kërkuar dhe që është nevojshëm që kemi obligim ligjor që të... Sa i përket shpalosjes informatave lidhur me AKI-n, ne kemi bërë shumë të një konferencë që kemi marrë enkas për këtë çështje, edhe sot e bëna shpalosje mbi bazën e çkafet ne kemi marrë këtë vendim, kur e kompromet çështjen e sigurisë, po e them edhe sot, çdo destabilizim në aspektin financiar shkakton destabilizim edhe në nivelin shtetëror, në nivelin kombëtar. Dhe për këtë arsye, me qëllim të parandalimit, se këto institucione, si të sak, i kanë pas klient me nevoja të veçanta, gjithësit ashtresën e varfët të popullatës, që edhe në tutje kanë varfënua me normat e interesit 200%, 1000% dhe kështu më radhë. Për këtë arsye, e kemi konsideruar dhe konsiderojmë si cenim i të drejta të njerëzit në rastin konkret dhe njëkohësisht paraqet edhe rrezikshmëri për stabilitetin financiar në Kosovë dhe mbi bazën e kësaj kemi marrë këto vendime. Pyetja po? Kërstimet? Po, kemi marrë informata presionet e ndryshme në raport me vendime që kemi marrë këto institucione, dhe vesh kemi dashtë të njëftojnë me organet e tjera relevante të siguris, lidhur me agentën që në bazët ditorje në duke ushtru këto institucione qofë për mes tentativave me media ose me institucione tjera, dhe kemi dashtë që tjenë djeni për veprimet realisht gjendjen që është në teren ka shkaktuar si rezultat i vendimeve që i kemi marrë. Po edhe njëherë po thamë në asnjë mënyrë, në asnjë herë nuk ndikohemi nga presionet publike nga jashtë dhe vendimet i marrë mbi bazën e rregullative dhe legislacionit të fuqishëm dhe jemi të pavarë në vendimmarrje. Nëse s'ka pyetje, faleminderit shumë, urime dhe njerë festat të fund vitit.